Ende pa filluar mirë punën, Benet Becit i kanë lindur problemet më latët të cilët endihmuan atët vindë të në pushtet. Shtyria mbledhës konstituive të kshidhë bashkjak shkodrë, ose mbledhës e partë të kshidhë të rritë dal nga zjedhët e 14 majtë të shtërgusi kryesorse mes Parti Socialiste në këtë rast. Benet Becit dhe Elisa Spiropalit në njërë në anë dhe Parti Socialdemokratet të Tom Doshit në anë në tjetër ka pasur krisit thellë. Krisja nisi për shkak të mos lëshimi dhe ritani dhe as një kërkeset Socialdemokrate, e cila në nivel qarku është forse par me plot 37 këshiltar, e parsuar nga Partia Socialiste me 35, dhe synimi Parti Socialdemokrate është që ajo të drejtoj këshillën e qarkut Shkodër. Duke qenë se Bashkia e Shkodrës ka edhe numrin më të madh këshilltarëve që dërgojnë në këshillën e qarkut, por këto dy forca politike aleate, PS e PSD, të vetme nuk kanë numrat e nevojshëm me vete pa marrëveshje mes njëra tjetrës. Nga ana tjetër, Partia Socialdemokrate mësohet se ka kërkuar dhe punësimet, një numër sipas shifrave të votave të ndarën në përqindje që ka mësohet se refuzuar nga Benet i cili do të çevrisë vetëm Bashkinë e Shkodrës pa e tij PSD, ndërsa edhe nga shifrat Benet Beci në këtë rast Partinë Socialdemokrate do e kishte pa të pamundur të merrte votat e nevojshme për të fituar postin e kryetarit bashkisë Shkodër. Mosmarrveshja me shtyrë është shumë e madhe saqë dyja palët në kundërshtim edhe me rregullorin e Këshillit, i cila bazohet në ligjin për veçëqeverisjen vendore, dhe funksionet e saj kanë bërë shtyrën në mbledhës së parë të Këshillit. Por sipas burimeve brenda dy kampeve për plasit kanë shkuar deri në nivele më të larta, saqë duket se do jetë vetë kryeministri Rama i cili do ulet të negociojë për zgjidhjen e këtij ngërshi mes palëve. Pasi nga njëra anë gjat fushatës elektorale, Partia Socialdemokrate ishte shpresa vetme që kandidati i Partisë Socialiste të votat për të fituar bashkinë Shkodër, ndërsa tani nuk i njeh meritat dhe kontributin për fitoren për herë të parë pas 30 vitesh të Shkodrës. Kështu Partia Socialdemokrate duke një urritje nga zgjedhja në zgjedhje në Shkodër është një kërcënim për Partinë Socialiste në elektorat e cila po humb terren ndërsa Partia Socialdemokrate po fiton. Cili do jetë epilogu negociatave për Këshillin e Qarkut dhe vendet e punës në Bashkinë e Shkodrës, kjo mbetet për të parë. Por ata që nuk arrin dot Partia Socialdemokrate ta kapërcej është mosmirënjohja ndaj kontributit të saj në fitoren e Benedbecit në, në Shkodër.